Selam aleikum rahmetullahi wa barakatuh. Selam aleikum, hoş deshta me pyet, a është e lejuar për femnën me i lidh flokët në punç brenda në shtëpi para mahremit edhe burrit të saj. Në punç ka për qëllim ato flokë që të lidhen për mas kështu. Bismillah alhamdulillah wahdahu wa ba'd. Wa alayka salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nuk ka të keq kur gjë. Nuk ka diçka që ka ndalesë për të. Është e lejuar me u veshën. Me vendosë ato në flokë para burit vet apo prej atyre që i ka mahrem. Bile Bile ibn Abasi radiallahu anhu, një prej sahabive të mëdhenj, thotë se nuk kisha dashur që dikush më u vesh para dikujt, më rregullu më ndërsa sikurse kisha kam qefsh gruaja më rregullu para burrit dhe burri para gruaje. Do të thonë është gruaja do të më rregullon formën më të mirë para burrit vet. Më qenë tërheqëse, me qenë pedante, me qenë më heshu, me ardhë era mirë, së është burjet, që se para ti së nuk regulosh, para kujtë ki më regulo, për kishka me pas kujdes, robi, me pas kujdes, jo, për shumë ka prej grave, cilat vishën për atyre, në formën më të bukur, më të dekoruese, me lloj-lloj parfimi, me lloj-lloj makiazhi, kurse para burrëve vetë ndrin formën më të keqe. Jo, dashuria bashkëshortore nuk ruhet ndryshe vetëm se duke rrugullu para burit tonë, sepse ai është mahrimi jot. Ai është përgjegjësi jot, ai është kujdestari jot, për atë na ki obligime, gjenetën e fiton me burin tonë, ashtu më radh. Po edhe burrat në njëjtën kohë, nuk duhet të qenë për atyre burrat që rregullohet para tjerëve kurse para gruas vetë në formën më të keqe. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur ka hyrë në shtëpi, para të dera, para se më shtëpi, e ka përdorur miswakin. I ka pastruar dhënë. Që kur të hynë të familja vetë, mësë me ardhë era keqe gojës. Mësë me ardhë era keqe gojës. Sunet e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Për kish ka krobi me pas kujdes në këtë rregullim. Edhe nuk ka të keq inshallah në përdorimin e saj. Pungji, i cili po e përmend ky vëllau në këtë pyetje, është i ndaluar nëse del gruaja muslimane jashtë në rrugë edhe bëhet shkaktar që me u ngri këtu shamia me shkut mbrapa lart që shkandalu pejgamberi sa son ka thon dy kategori të grave nuk i kum pa një petëm është ato të cilat i kanë të di dalin shamia të kështu bëhet sikurse gunga e devës i lidh flokët i bëni i bëhet një i të bëhet një shumë më madhe këtu në flokëve edhe e çon shamin mbrapa shumë edhe bëhet sikurse gunga e devës këto e kanë ndalu pejgamberi sallallahu Allahu Teala dhe mësmiru sallallahu alaihi wa sallam nebi Muhammed wa akhir dawana alhamdulillah